Herë të parë në Shqipëri nis festivali ndërkombëtar i videoartit John Mili. 61 artistë vendas dhe të huaj prezantojnë punimet me metrazh të shkurtër, të cilat sjellin eksplorime të reja audiovizuale. Në një epokë ne po shkojmë drejt metaversit, po shkojmë drejt një bote krejtësisht i bindur të rinj të kuptojnë që ky medium përtejas asaj që ata e përdorin për ditë, shërben për të komunikuar nevojat që ata kanë. Në këtë festival janë përzgjedhur jo vetëm punimet më të fundit që trajtojnë aktualitetin, por edhe krijime që tregojnë fillesat e videoartit në Shqipëri. Jemi munduar që të bëjmë një miksim që të cilë atë se çfarë është sot aktuale në këtë medium në botë, por edhe të bëjmë edhe një hetim mbi fillesat e këtij arti. Një nga artistët pjesëmarrës, Gentian Shkurti, prezantohet me punën Alice in Wonderland, e bërë në 1997. Përveç se ishte një video vështirë, po ishte edhe fillimi në Shqipëri i videoartit, po jo vetëm në Shqipëri, ka qenë deri diku edhe rreth Evropës. Ky festival vjen si një tribut për fotografin e famshëm shqiptar të shekullit të 19, John Mili, dhe do të zhvendoset në Korçë më pas në New York.